duke qenë se kjo prokuroria speciale është e opozitës, edhe kërkon të shfaqësohet për rezultatet aty të doktorit të Maqedonisë me disa shtetas të Bashkisë Kosovës, bëhet fjalë për 430 shtetas qytetar të Bashkisë Kosovës që kanë kartat e identitetit që kanë të drejtën për të votuar. Akuza është nuk është që un kam bindur banorët, po akuza është se kanë votuar banorët. Sepse edhe në qofë se do të bëja një gjithë të tilë, nuk është anti-liqme, sepse se cili e ka bindje e vetë politike, për se cili më të bëjë thirje për të votuar për këtë dojë,